Bora Zemani tregon format perfekte me bikini, ka një mesazh për të gjithë. Për momentin, moderatorja Bora Zemani, pas një sezoni të gjatë të emisionit të dashurisë, ka zgjedhur të pushojë në breakdet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Moderatorja ka publikuar disa foto shumë provokuese ku tregon format perfekte me bikini. Krahas Bora bën lajmërim për të gjithë, duke treguar se nuk do t'i përgjigjet thirrjeve telefonike pasi është me pushime. Personi që po telefononi për momentin nuk mund përgjigjet. Ju lutem lini mesazhin tuaj pas sinjalit, shkruan Bora. Kujdem se moderatorja prej muajsh emri i saj lakohet në mediat roz për jetën e saj private dhe lidhjen me Donaldin. Ato janë fotografuar disa herë në shoqërinë njëri tjetrit dhe nuk e kanë pranuar publikisht rikthimin e tyre.